Përshëndetje miqtë të ABC News, takohemi sërish në Sport Center për lajmet më të fundit si dhe ngjarjet më të rëndësishme sportive. Ditës sigurisht do ndalemi te kombëtarja e Shqipërisë e cila numëron orët derisa të zbres në fush për sfidën e parë që nga finalet e Euro 2024. Skuadra e drejtuar nga Silvinho do të luaj mbrëmjen e së shtunës në Prag, sfidën e parë për Ligën e Kombeve kundër Ukrainës. Lajmet mira për në kampin kuqezi, pasi asnjë prej lojtarëve të gëmbulluar nga Silvinho nuk ka dëmtime dhe të gjithë janë gati për ndeshjen kundër Ukrainës. Skuadra zhvilloi dhe seancën e fundit servitore në stadiumin ku do të luhet sfida në kryeqytetin e Çekisë, Prag.